me këtë qardhje, kjo është ajo se qëfar ne jemi duke kaluar, jo dhe për kohë pandemije, po edhe në kohë të vështira edhe me rrjetet sociale, kështu që mishë të dashur, duke ku andjes, unë do të thejmë dhe vazhdoj prapa ty ku kesh, ju lutem ju që ini aty mund të shpërndarë në për faqet e juja, pasi kjo ishte shpërndarë në për shumë faqe, uroj që ata që kanë mundësi dhe më thonë që janë nështë edhe moderator tjerë të kësaj faqës Jezus Krishti i Zot, të kenë mundësi dhe më thonë të shpërndarë në për faqet tjera për desa ishtë duke shikuar. Okej, çfar isha duke folër, edhe njëherë për juve që ishtë aty, gjetja e vullnetit Perëndisë është zbulesa më madhe, ndërsa njohja e vullnetit Perëndisë është fuqia më madhe. Ishte duke folur për Saulin, kur Samueli tha, ti tani e gjete çka është vullneti i Perëndisë për jetën tënde, ti do të jesh mbret. Dhe mos u merakos më për gomare tu, sepse Perëndia do të kujdeset dhe Perëndia është kujdesur për gomaret. Ata janë gjetur tashmë, por ti shko dhe bëje atë se çfarë është duke kërkuar prej teje të bëhet. Dhe çka ndodhi? Samueli, Sauli, i la gomaret, ju bind fjales së Zotit e thën nga profeti Samuel. Isha duke thonë që e keqja është dhe e vërteta është që në jetën tonë ne kemi shumë gomarë. Nuk po flas për gomarën tonë fizik, po flas për shumë gomarë tjerë në jetën tonë që na bëjnë që na pengojnë që pasi e kemi gjetur shpëtimtarin, pasi e kemi gjetur dhe e kemi pranuar të vërtetën, këta gomarë na pengojnë për të bërë, për ta njohur fuqin e Perëndisë. Por Saulit i la gomaret dhe aj unis për të kryer atë se çfarë ishte folur për mbi jetën e ti. Unë jam i bindur që Perëndia është duke të folur ty sonte, që ti dhe unë të hekim dorë nga disa gomar në jetën tonë. Kemi shumë gomar frymëror në jetën tonë. Shikoni vëmendje, Oseja 4:6 thotë, ne e njohim Perëndin, por le të përpiqemi ta njohim më shumë. Ne njohim Zotin, por le të përpiqem ta njohim më shumë. Masi e kemi gjetur vullnetin e Zotit, ka mënyra të ndryshme se si ti dhe unë mund të fillojmë ta njohim tani vullnetin e Perëndisë. Dhe njëra ndër gjëra se si unë dhe ti mund ta njohim vullnetin e Perëndisë është nga kjo. Thot, teknisën anekësve 4-3 thot, ky është vullneti i Zotit, hiqni dorë nga kurvria. Ky është vullneti i Perëndisë, të jemi të shenjtë. Shikoni, ne në bashkë të fjalës e Perëndisë, pastaj ne e njohim vullnetin e Zotit, dhe pyetja është që a jemi të gatshëm ta bëjmë, ta praktikojmë, të ecim me vullnetin e Perëndisë. Shikoni vëmendje se çfarë duke ndodhur këtu. Sauli, pasi e gjeti vullnetin e Perëndisë, dhe ai i afrohet një grupit të profetëve ashtu sikur i kishte thënë profeti që do ndodh, ai futet në mend dhe çka ndodh? Sauli kur pa profetizuar në jetën e vet. Vetëm një herë i ndodh në jetë dhe aty ai profetizon dhe njëhet në mesin e profetëve. Çfarë është duke ndodhur këtu? Sauli jo vetëm që e gjeti, por ai filloi ta njohë vullnetin e Perëndisë. Jo vetëm ta ketë zbulesë, por ai deshti edhe fuqinë. Dhe çfarë është e rëndësishme për ty dhe mua është që pas ta kemi gjetur vullnetin e Perëndisë, sikur zbulesë, ne duhet të ecim në njohje që është fuqi. Dhe nëse zbulesa pra është, e nëse gjetja vullnetit Perëndisë është zbulesa më e madhe, njohja e vullnetit Perëndisë është fuqia më e madhe. Tani, për këtë kuptuar këtë më mirë, në mes të gjetjes dhe njohjes,
e ka kuptimin e një lidhje me një fejes dhe martes. Shikoni, kur ne e gjejmë një person, ne për personin e dur për jetën tonë për të martuar, ne nuk I thojmë atij personit ti rri atje un rri këtu, edhe kur vjen koha ne hajde vetë bim me njerëz dhe martohemi bashkë. Jo. Pasi ne kemi gjetur çka bëjmë, ne I afrohemi njëri tjetrit për çfarë? Për ta njohur kush është ai dhe ai personi tjetër më njoh se kush jam un. Dhe pastaj duke e gjetur dhe duke njohur njëri tjetrin, pastaj ne fillojmë të marrim fuqi në lidhjen tonë. E njëjta gjë është kjo. Vëmendje. Tu jap një rast tjetër tek veprat e apostullit kapitulli 10. Bibla thotë se ishte një burr me emrin Cornelio. Ai ishte një njeri shumë I ndershëm, Bibla thon ashtu, njëri shumë I ndershëm. Ai lutej, agjëronte, jepte lëmosh, por prapse prap ai nuk e dinte, ai nuk e kishte gjetur cili është vullneti I Perëndisë. Edhe pse I bënte të gjitha këto gjëra. Por në moment të caktuar Perëndia I flet këtij njeriu dhe I tha shko thirrën një burr me emrin Pjetër dhe ai ka më tregu ty se si ta gjesh dhe si ta njohësh vullnetin e Zotit. Kur ai e thirr Pjetrin dhe Pjetri vjen dhe I dëshmon atij dhe I flet atij, çfarë ndodh? Në radhë të parë ai e gjeti. Wow! Zbules mbrenda ti. Un kaq shumë gjëra kam bërë dhe nuk kam pas kë zbules. Dhe pasi që ai e gjeti, në ato çfarë Pjetri duke I tregu atij, ai filloi edhe ta njoh fuqinë e Perëndisë. Dhe ai tha, un dua të pagzohem në ujë. Dhe në ditën e gjallë, ata u pagzuan në ujë dhe u pagzuan me frymën e shenjtë. Dhe filluan të luten dhe të adhurojnë ashtu sikur vetë fryma e Zotit I udhëheqte ata. Shikoni miqtë të dashur sepse duket nga njëherë që disa fjalë jam duke I përsëritur, por ja vlen të kuptohet që ti mund ta gjesh vullnetin e Perëndisë, ti mund ta njohësh vullnetin e Perëndisë, por pika tretë është bërja e vullnetit të Zotit. Vëmendje. Bërja e vullnetit të Zotit është kjo. Dua ta cek këtë dy herë për arsye që ti ndoshta mund ta shkruash apo ndoshta dikush këtu nga ju mund ta shkruaj këtë çfarë do të them tani që të kujtohet disa herë dhe të kupton një gjë. Vëmendje. Ti mund ta gjesh vullnetin e Perëndisë zbulesën më të madhe. Ti mund ta njohësh vullnetin e Perëndisë fuqinë më të madhe, por kur mos ta bësh? Kur mos ta praktikosh? E treta. Shikoni ne duke mësuar për gjetjen, njohjen dhe bërjen e vullnetit të Perëndisë. Në këto 30 vite së kur besimtar, unë kam parë kaq shumë raste në Gjakov, kaq shumë raste në për vende tjera ku do që Perëndia ka udhëhequr jetën time për diku, që njerëzit e kanë gjetur Jezusin, që njerëzit e kanë njohur fuqinë e Jezusit, po kur se kanë bërë vullnetin e Perëndisë. Dhe ende sot nuk e bojnë vullnetin e Perëndisë. Por dëgjoni çfarë do të them. Kjo një gjë sikur asaj që thotë Jakobi 22, janë vetëm dëgjues të fjalës, por kur bërës të fjalës. Edhe një herë. Nëse dikush është duke shkruar, shkruaj këtë koment që të tjerët mund ta shohin. Gjetja e vullnetit Perëndisë është zbulesa më e madhe që njeriu mund ta ketë në këtë tokë. Njohja e vullnetit Perëndisë është fuqia më e madhe që njeriu mund ta ketë në këtë tokë. Tani, bërja e vullnetit Perëndisë është arritja më e madhe që një njëri mund ta ketë në këtë tokë. Edhe një herë, gjetja vullnetit Perëndisë është zbulesa më e madhe
njoja e vullnetit Perëndisë është fuqia më e madhe, ndërsa bërja e vullnetit të Perëndisë është arritja më e madhe që njëri mund ta ketë në këtë tokë. Tani ti zgjedh me jetën tone, se a je gati ta gjesh, ta njohësh dhe ta bësh vullnetin e Zotit. Ju thash më herë, e dhimbshme është kjo, që ti mund ta gjesh vullnetin e Perëndisë, ti mund ta njohësh vullnetin e Perëndisë, por kur mos ta bësh vullnetin e Zotit. A është e mundur një gjë e tillë? A ka gjëra të tilla në Bibel? Po. Arsyeja pse njerëzit nuk dëshirojnë ta bëjnë, nuk dëshirojnë të vinë tek bërja e vullnetit të Perëndisë, është sepse vullneti i Perëndisë, bërja e vullnetit të Perëndisë gjithmonë kushton. Edhe një herë, bërja e vullnetit të Perëndisë kushton. Ti mund ta gjesh dhe thu hajt kur gjo, ti mund ta njohësh, prap hajt kur gjo, por kur ti do të fillosh ta bësh, ajo do të kushtoj. Çka do të kushtoj? Do të kushtoj dorëzim i vetes tone, dorëzim i vullnetit tënd, dorëzim i karrierës tone, dorëzim i turpit tënd, dorëzim i frikës tone, dorëzim, sepse kjo do të kushtoj, sepse ti duhesh të jetosh në këtë botë dhe të mos jesh i kësaj bote. Pra, në Bibel ka shumë raste se si njerëzit e kanë gjetur, e kanë njohur, por kur se kanë bërë vullnetin e Perëndisë. Një rast është tek Mateo kapitulli 19, prej vargut 1 deri në vargun 30, është tregimi për pasanikun. Ky djalë i ri pasanik, ky vjen tek Jezusi dhe i thotë: "Çka duhet të bëj unë për të pasur jetën e përjashtme, për trashëguar mbretërinë e Perëndisë?" Dhe shikoni, duket se ky djalë ishte i interesuar brenda vetes për një moment. Dhe tani Jezusi, kur i përgjigj atij, i jep dy gjëra. E para, i jep mundësinë mi gjetë vullnetin e Perëndisë, dhe e dyta, mi njoh vullnetin e Perëndisë. Sepse ai thotë, janë këto gjëra që ti duhesh të bësh për të pasur trashëgiminë në qiell. Dhe ky djali i gëzuar i tha Jezusit: "Mësues, që nga fillimi i jetës time unë me përpërkri i kam bërë të gjitha këto." Dhe dëgjoni, ky djal i kishte bërë të gjitha këto. Sepse ti dhe unë nuk mund t'i themi Jezusit për diçka që nuk e kemi bërë, kemi bërë, ose për diçka që kemi bërë e nuk e kemi bërë, sepse ai e din ende pa qenë fjalën e jetën tonë. Dhe ky djali tha: "Unë të gjitha këto që i tha ti, unë i kam bërë me përpikri të madhe." Dhe Jezusi i tha: "Qun, ty të mungon një gjë. Dhe kjo gjë mund të kushtoj shumë." Miki dashur, vllau im, motra ime, kushdo që ti je, ty të mungon një gjë. Dhe Jezusi i tha pasanikut atë që po ta tha më sot: ti e ke gjetur vullnetin e Zotit. Ai e pa me sytë e ti Jezusi. I tha: ti e njohe fuqin time, por të mungon një gjë. Dhe nuk është të mjaftushëm vetëm i gjetë, dhe nuk është të mjaftushëm vetëm i njoftë. Por, për ta bërë vullnetin e Perëndisë, i tha, shkoshit çka ke, dhe eja pastaj me ndihmë mua. Sepse, ka shumë gjëra në jetën tonë, që na pengojnë neve për ta bërë vullnetin e Perëndisë. Ky pasaniku prej këtij momenti Bibla thotë se u largua nga Jezusi. Ishte pasuria që largoi nga bërja e vullnetit Perëndisë. Ky e gjeti, ky e njohi, po kurse bëri.
Dhe Jezus I tha, ju nuk mund të shërbeni dy zotrive. Tek Mateo 6:24 tha, as kush nuk mund të shërben edhe prendis, edhe mamonit, apo edhe prendis, edhe pares, apo edhe prendis, edhe pasurisë së kësaj bote, edhe pasur, edhe prendis, edhe mbretërisë së vet, edhe prendis, edhe karrierës së vet. Nuk mundet një gjë e tillë me ecë. Tani janë gati 20 vite, kur Perëndia kërkoi gjën më të vlefshme, mund ta them, të jetës time. Ishte pikërisht në ato kohë kur unë personalisht e bëra beslidhjen time me Zotin, sepse në ato kohë unë isha një person që këndoja në përdashma, në për banketet të ndryshme. Dhe pikërisht ato kohë në ndjeja zërin që Perëndia më thoshte dritone dua zërin tënd. Dhe pikërisht 20 vite tani, Perëndia dërgoi një profet pikërisht në ditën e ordinimit tim superpastor. Dhe ai tha, driton, Perëndia është duke thonë ty, ma jep zërin tënd. Dhe unë fillova të qaj. Dhe kur nuk arroja ditë, dhe thash Perëndi, unë do të dërzoj ty, edhe zërin tim, edhe karjerën time, sepse unë nuk dua vetëm të gjej ty, unë nuk dua të kem vetëm zbules për ty, unë nuk dua të njoh vetëm fuqinë tënde, po unë dua të bëjmë pjesë e zbulesës dhe fuqisë tënde. Dhe nga ajo ditë, Perëndia hapi shumë dyrë për jetën time. Dhe tani më, unë I kam përfunduar pastaj dy albume me këngë për Perëndin, dhe unë e kam në rrugë tani më albumin e tretë me këngë dhe me tekste të shkruara nga Zoti. Çfarë dua t'ju them unë juve sot? Ka mund të jetë një moment dhe unë ta kem zbulesën e vullnetit Perëndisë, ta njoh fuqinë e vullnetit Perëndisë, kur mos ta bëj vullnetin e Zotit. Jezus I kishte dishepujt tjerë, tek Gjoni 6:6. E di që një moment dikur shkruajti këtu, kurdo që ti e arta, dhe shkruar çfarë dëshmie. Unë e di që kjo dëshmia ime ka ndryshuar edhe shumë zemrat e këngëtarëve dhe instrumentistave tjerë nëpër vende të ndryshme kudo që jam kanë. Sepse pikërisht dëshmia ime ju ka ndihmuar atyre për të dërzuar karrierën e vet. Dhe për të bërë sot udhëhesa të adhurimit në për kishat dhe bashkësitë të tyre. Dhe unë dua të them juve sot, unë mund të tregoj shumë gjëra në jetën time se si Perëndia I kërkoj për t'i dorëzuar dhe I dorëzova ato. Unë e kisha punën time, biznisin tim dhe I dorëzova. Unë e lash tamën sikur kur Jezus I thirr peshkatarët e parë, ata I lanë jetat, ashtu unë e lash punën dhe biznisin që kisha me babën, biznisin që kisha me vllaun dhe u dërzova në shërbim. Dhe a di çka? Më besoni. Unë nuk kam humbur asgjë. Unë vetëm sa kam fituar më shumë. Dhe Perëndia është kujdesur për gjërat më të imta dhe për gjërat më të mëdha për jetën time. Saqë unë nuk mbaj mend më që kam pas nevojë dikuj të ja shtrij dorën për diçka. Po as më shumë ta zgjasdorën për t'ju dhënë tjerëve. Kjo është çfarë Perëndia mund të bëjë për ty dhe me mua. Por, problemi është kjo. Unë dhe ti mund t'a gjejmë, unë dhe ti mund t'a njohim, ta kemi zbulesën, ta njohim fuqin, por kur të mos bëm pjesë e saj. Unë shpjegoj këtë edhe në një mënyrë tjetër. Unë sikur sportist këtë jetën time, unë gjithmonë kam pasur dëshirë të jam pjesë e lojës, jo vetëm shikues për të duar trokitur për tjerët. Dhe kjo është rëndësishme sepse ne mund ta gjejmë, ne mund ta njohim, por kurt mos luajmë. Dhe në kishën e Jezus Krishtit është koha për ty dhe mua, mos t'i rrejmë duart, mos duart çndrojmë vetëm duart duke duart trokitur për tjerë, por të hyjmë vetë në lojë. O hyrni në lojë, ju lutem. Lëni gomarët e juaj. O sa gomarë sot duhet të kryqëzohen në jetën tonë. Sauli I la gomarët. Dhe ai filloj të bëj vullnetin e Perëndisë. Tek Gjoni 6:6 ne shohim që ishin dishepujt që e lanë Jezusin. Ata dishepujt që
e gjetën Jezusin, ata disepët që njohin fuqinë e Jezusit duke bërë shenjë dhe mrekulli, për një moment caktuar, kur ishte momenti mu dërzu dhe mu sakrifiku veten e tyre, ata thanë, ne nuk mundem më, dhe u ndalen për të mos e bërë me tutje vullnetin e Zotit. Ne kemi Judas Iskariotin, I cili e gjeti Jezusin, e njohin fuqinë e Jezusit, por në fund, për shkak të monedave, ai e tradhtoi. Dhe si e tradhtoi? Bibla tregon se ai e tradhtoi me një puthje tradhtare. Dhe shumë lehtë unë dhe ti mund të jemi ata që mund të japim për një kohë Jezusit puthje, ndoshta të ëmbla, por pas pak puthje tradhtare. Mik I dashur, vllai im, motra ime, kushdo që ti je, unë dua të inkurajoj sot ty dhe të them, mjaft më duke vrapuar mas gomarve to. Unë jemi bindur që ti e ke gjetur të vërtetën për Jezus Krishtin. Unë jemi bindur që ti e një të vërtetën për Jezus Krishtin. Pra fuqin edhe zbulesen edhe fuqin ti e një. Por ti ke pengesën. Ti ke shumë gomar në jetën tënde. Këto të gomar mund të jenë para gjykimit çfarë tjerët mendojnë për ty dhe çfarë ti mendon për veten tënde. Këto mund të jenë shumë gomar në jetën tënde që mund të pengojnë ty për ta bërë vullnetin e Perëndisë. Dhe thash, nëse gjetja është zbulesa më e madhe, nëse njohja është fuqia më e madhe në këtë botë, bëja vullnetin e Perëndisë është arritja më e madhe. Nuk ka arritje, nuk ka asnjë karrierë tjetër, asnjë kryetar, asnjë president, asnjë inxhinier, asnjë doktor, asnjë shkencëtar që mund të arrijë më shumë se sa një njerëz që arrin për ta bërë duke bërë vullnetin e Perëndisë. Unë dua t'ju inkurajoj në fund me disa shembuj. Jezusi ju afrua Marijes. Më falni, Angjëlli Perëndisë ju afrua Marijes. Dhe I tha, ty t'ka zgjedhur Perëndia. Shikoni, ajo e gjeti vullnetin e Perëndisë. Për të mbetur shtatë zanë dhe për të lindur një djalë. Shikoni, ajo e gjeti, ajo e njohë fuqinë. Dhe tani, në për një moment, ajo kishte pyetje. Si është e mundur një gjë e tillë? Është edhe unë po t'jap drejt ty të bësh pyetje Perëndisë. Si është e mundur një gjë e tillë? Si është e mundur Perëndi që ti mund të më përdor mua? Si është e mundur ti Perëndi që nëse unë I lo gomart e mirë sot, ti do të bësh gjëra për mua? Sepse Marijes mund t'i kushtonte me vdekje në mes të rrugës, mi gjujt gur dhe mi vra me gur. Maria si të I kushtoj me turp, çfar tjetë mund të mëndojnë, Maria mund të balafaqoj me friken e vdekjes dhe çfar do tjetër torture, por, ajo e gjeti e njojnë dhe tha, le të bëhet vullneti jëtë në mua, Zot, ja shërtorja jote. Dhe adini shka, ndoshta në fillim, kret gratë e ati vendi dhe kret gratë e botës, nuk kanë dashur ta kenë një gjë që fa I ndodhi Marijes të turprohej ashtu. Por sot të gjitha ja kanë zili, sepse mbrenda saj ishte Zotri mbi Zot, mbreti mbi mbretër dhe shpëtimtari I njerëzimit, Jezus Krishti. Halleluja. Halleluja. Unë jemi bindur që ti sot je duke mbetur bars frymërisht me mesazhin e Jezus Krishti. Por të lutem, bëje dhe dërgoje deri në fund, sepse shpërblimi dhe arritja është e madhe për ata që bëjnë vullnetin e Perëndisë. Perëndia ju drejtuaj Isaijes, te kapitulli 6, I tha, këta dërgoj. Perëndia tha, këta dërgoj. Perëndia ju shfaq e gjeti, ju zbulua Isaijes. Aje njohu kush po I flet. Por tani Perëndia thot kush do të shkon për ne. Çfarë ndodh shpesh me këtë thënie të Isaijes është kjo, që unë dhe ti dhe njerëzit tjerë thojmë, Zot, ja ku jam, dërgo tjetrin. Zot, ja ku jam, po gomart e mi, ti nuk e kam thënë mirë, e ka thënë mirë gomart e tjerëve. Isaia tha, ja ku jam, Zot, dërgo mua. Çfarë tha? Ja ku jam, Zot,
dërgo mua, unë dua të bëj vullnetin e tonë për një. Dhe bëja vullnetin për njës, kushton ju thash me herë, nëse ti mendon që vullnetin për njës është I lehtë për të bërë, je gabim. Por nëse mendon që është e pamundur, je gabim. Sepse nuk është e lehtë, por është e mundur. A dini çfarë I kërkoi Perëndia Isaijës më vonë? Që ai të ecë 30 lakuriç në mes të popullit. Dhe ai ishte gati ta bënte vullnetin e Perëndisë, sepse ai ku I ka thonë Perëndisë në fillim, ja ku jam dërgo mua, nuk I ka thonë dërgo mua, unë dua ta bëj vullnetin tënd për një javë, për dy javë, për një muaj apo për tre muaj. Po ai ka thonë unë dua ta bëj vullnetin tënd. Pa kusht dhe deri në frymarrjen time të fundit, edhe nëse ti më thua të dal lakuris për 3 vjet, unë do të dal për 3 vjet lakuris. Edhe nëse më thua si kurses, shko merr një prostitut për ta bërë vullnetin tënd, unë do ta marr. Sepse atë çfarë ti ke në mua është më madhe çfarë bota mund të mendoj. Në psalmin 40 vargu 8 Davidi thot, unë kënaqem Zot duke bërë vullnetin tonë. Shikoni me vëmendje. Davidi thot, unë nuk kënaqem Zot vetëm që të kom gjetë ty, unë nuk kënaqem Zot vetëm që të kom njoftë ty, por unë kënaqem duke bërë vullnetin tonë. Miki dashur, unë nuk e di çfarë ti ke menduar që për ta bërë vullnetin për nisë, ndoshta ti duhet të më konë njëri kretë jashtë toksorë, Një njëri që ti nuk mund të gjesh knasi në azhë, por ja shikoj çfarë thot Davidi, unë knaqem Zot, duke bërë vullnetin tonë. Unë dhe ti nuk kemi nevojë të knaqem nëpër pabe. Unë dhe ti nuk kemi nevojë të knaqem me alkohole. Unë dhe ti nuk kemi nevojë të knaqem me pornografia. Unë dhe ti nuk kemi nevojë të knaqem me mënyrat më të fllishta apo me knasitë e kësaj bote. Unë dhe ti mund të knaqem duke e bërë vullnetin e Perëndisë. Dhe kjo është një arritje e madhe. Davidi I tha Perëndisë tek 1 Samueli 24, unë nuk mund të afroj ty Zot diçka që nuk më kushton. Por ta bërë vullnetin e Perëndisë tash më herët që kushton. Jenë shumë gjëra që mund të kushtojnë. Por Por ta bërë vullnetin e Perëndisë është një arritje e madhe dhe pa krahasueshme. Me çfarë do arritje të karrierës tonë? Ndoshta ti mund të jesh mjek, unë dhe as Perëndia nuk është kundër mjekut. Ndoshta ti dhe unë jemi duke pretenduar të jemi ditë kryetar apo president apo kryeministra apo kushdo, çfarë do inxhinieri. Perëndia nuk është kundër këtyre gjërave, por asnjëra prej këtyre gjërave nuk mund të krahasohet me arritjen e bërjes së vullnetit të Perëndisë. Tek Gjoni 4:34, Jezu tha, unë kam një ushqim të ha. Ishte duke thonë, pikërisht në tregimin ku fillova. Dhe ai tha, ushqimi im është të bëj vullnetin e atij që më ka dërguar dhe të kryej veprën e tij. Shikoni, Jezusi për ta bërë vullnetin e Perëndisë e kishte marrë sikur ushqimin që han çdo ditë. E shikoni, Jezusi e kishte kuptuar që nuk ka gjë më të madhe për ta arritur në këtë botë sesa për ta bërë vullnetin e Perëndisë. Dhe arritja e Jezus Krishtit për ta bërë vullnetin e Perëndisë në çdo gjë është arritja më e madhe se ndonjë njeri ndonjëherë e arriti në këtë botë. Cila është ajo arritje? Arritja është sepse ai u dërzua në Gjetsemani duke thonë 3 herë, Zot, jo vullneti im, por vullneti yt. Jo vullneti im, Zot, por vullneti yt. Jo vullneti im, Zot, por vullneti yt. Dhe ai shkoi në kryq. Dhe u kryqzua, u varros, por të drejtën të tretën ditë, ai u ringjall. Dhe ringjallja është arritja më e madhe që një person mund të arrijë në këtë botë. Sepse stacioni I fundit për çdo person në këtë botë, kushdo që ti mund të jesh, me çfarë do karriere tonën apo timen në këtë botë, çfarë do fame në këtë botë, nuk mund t'i ikim këtij stacioni të fundit. Por
Ata që bëjnë vullnetin e Perëndisë, ata nuk vdesin. Ata veshkalojnë nga jeta në një jetë tjetër. Sepse shpërblimi është I madh për ata që e bëjnë vullnetin e Perëndisë. Miq I dashur, unë dua që të përfundoj këtë mesazh sonte me ju, duke kujtuar edhe një herë. Gjetja e vullnetit pranisë është zbulesa më e madhe që ti mund ta kesh në këtë botë. Njohja e vullnetit pranisë është fuqia më e madhe që ti mund ta kesh në këtë botë. Bërja e vullnetit pranisë është arritja më e madhe që njëri mund ta ketë në këtë botë. Por mos harro. Uroj që ti të mos jesh ky person, cili që ta gjesh vullnetin e pranisë, ta njohësh vullnetin e pranisë, por kur mos ta bësh. Kjo është një gjallë dhimbshme, kjo është një gjallë turpshme, kjo është një gjallë që nuk I pëlqen Perëndisë. Prandaj miq I dashur, vllau im, motra ime, përderisa ti je duke dëgjuar, përderisa je duke shkruar, unë do ta këndoj edhe një këngë bashkë me juve, sepse nuk dua të lodh vetëm me këtë, unë dua që të kemi një kohë që ju ndoshta të meditoni. Dhe ndoshta ti mund të deklarosh sonte publikisht, qoftë me mesazh, qoftë me një shenjë, çfarë do, që ti mund të thuash sot: Perëndi, më fal që unë të kam gjetur ty, unë të kam njohur ty, por kur nuk e kam bërë vullnetin tonë. Dhe ndoshta sonte ti mund të thuash: Perëndi, më ndihmo, sepse unë dua të bëj vullnetin tonë. Vullneti Perëndisë mund të bëhet dhe duhet të bëhet edhe në këto kohë pandemie, edhe në këto kohë tërmeti, pasi dhe dje është dëgjuar tërmeti rreth nesh, edhe në këto kohë që ka vinë zi buke, edhe në këto kohë që ka vinë ushtima luftrash, edhe në këto kohë që ka vinë viruse epidemi të ndryshme, edhe në këto kohë kur dashuria është kaftofet, edhe në këto kohë kur familjet janë duke shkuar drejt shkatrimit, duke mos pasur unitet, harmoni, mbrëmje, ti dhe unë mund të qëndrojmë duke thonë: Zot, unë të kam gjetur ty, unë të kam njohur ty, dhe unë dua ta bëj vullnetin tënd deri në frymarrjen time të fundit. Dhe nëse ti dhe unë themi këtë, unë kam një mesazh shumë të rëndësishëm për ty, që ai është gati për ta zbuluar ty. Dhe brenda meje, unë e di që ti e din çfarë Perëndia duke thonë ty më poshtë sonte. Dhe do të jetë gabim fatal për ty. Mund të jetë gabim sikur me birin e humbur, sikur me pasanikun, që ai e gjeti e njohu, por largua duke mos e bërë. Dhe unë uroj që ti ti jesh duke thonë: unë dua ta bëj vullnetin tonë. Ose edhe këndojmë edhe një këngë bashkë, dhe gjatë kësaj këngë pastaj të lutemi për njëri tjetrin. Yeah.
Perëndi, na je forcë, Zot. Na je fuqi, Zot. Për ta bërë, Zot, vullnetin tonë, Zot. Pasi e kemi qenë, dhe pasi e kemi njohë, Zot. Le të jemi duke e bërë. O Perëndi, shaj, Zot. Ne duam të hymë, Zot. Në planin, në vullnetin, në punën, o Zot për mbretrin ton. Ila bo do do bo shandere de alarara. Këto 30 vite, si kur besimtar, dhe në këto 20 vite, si kur pastor, unë kam vrejtur vetëm dy lojet besimtarve. Ata besimtar që dëshirojnë me ecën nga larg me Zotin, që do thot, vetëm dojnë të duar të rokasin për tjerët, dhe unë kam parë besimtar që duan të ecën nga afër me Zotin. Dhe kja më pëlqen. Sepse, kur ti dhe unë zgjedhim të ecim nga afër me Zotin, ne përjetojmë çdo moment punën e Zotit në dhe përmes jetrave tona. Dua t'ju inkurajoj dhe t'ju them sonte. Mos i jep gjumë syve tu. Merë një listë dhe sonte, tregoja Zotit cilët jam gomarët tu, që janë duke të penguar ty, për të bërë vullnetin e Zotit. Cilët jam gomarët tu që ti e ke gjetur, ti e ke njohur vullnetin e Perëndisë, por këta gomarë jam ka të ndalojnë ty për të bërë. Dhe nëse ti të flakësh te gomarët tu, unë jemi bindun që ti nga nesër tutje do të kesh shumë dëshmi, shumë inkurajime, shumë fjalë që do të dëshmosh dhe të shkruash çfarë Zoti po bën në dhe përmes jetës tënde. Nëse nuk beson, ja ku jam, unë dëshmoj çfarë Zoti ka bërë në këto 30 vite në dhe përmes jetës time. Zoti do të kotë shumë, mirë të gjofshim dhe mirë të akofshim. Here in theater. Watch as I shuffle you.